Megjithëse është luftuar fort nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit që rrugët nacionale të jenë të pastra gjatë sezonit turistik, aksi nacional Klos Burrell vijon të mos ketë pamjen e dëshiruar nga ministri Blendi Klosi. Kjo rrugë po ndodhet çdo ditë më shumë me hedhje të inerteve apo mbeturinave të ndryshme deri tek perimet e pashitura të tregtarëve apo fermerëve. Këto imazhe jo vetëm që nuk i shërben turizmit, i cili tashmë është pothuajse në pikun e tij, por edhe mjedisit, i cili në vend që të mirëmbahet, po ndodhet në këtë mënyrë. Kjo nuk është hera e parë që ky aks nacional ndodhet nga mbetje të ndryshme, sidomos nga inertet edhe mbeturinat plastike, por as edhe nga produktet e stinës që nuk gjejnë treg, por shkarkohen anash kësaj rruge që përdoret nga mijëra qytetarë të qarkut Dibër, por edhe të Maqedonisë së Veriut, të cilët zgjedhin plazhet e detit Adriatik në vendin tonë për të kaluar pushimet verore.